Organizata Humanitas nga Ulqini po vazhdon çdo ditë me aktivitete të bamirësisë dhe humanitetit për popullatën e komunës së Ulqinit, e cila ka nevojë dhe kërkesa të ndryshme, qoftë ushqimore apo medicinale. Popullin nga mbar vendi, por edhe nga diaspora, sipas organizatës Humanitas, po tregon një solidaritet të posaçëm për të ndihmuar familjet që kanë nevojë. Ata kryesisht dhurojnë ushqime dhe medikamente, qoftë duke ju dorëzuar drejt për drejt, qoftë përmes pagesave drejt për drejt në markete dhe farmaci, të cilat bashkëpunojnë dhe ndihmojnë organizatën Humanitas. Humanitas për shumë paraqet shpresë e një shtyllë të fortë tek e cila mbështeten sa herë që mendojnë se problemet e tyre nuk kanë zgjedhje. Le të mos lejojmë që kjo derë të mbyllet, e cila është një shpresë për nevojtarët në këto ditë të ftohta të dimrit. Njëri ndër themeluesit e kësaj kuzhine dimrore për të ndihmuar njerëzit në nevojë, Adnan Kollari, u shpreh për televizionin Teuta se janë çdo ditë të gatshëm për nevojtarët dhe bën apel të gjithë qytetarëve që të ndihmojnë këtë kuzhinë me ndihma sado që të kenë mundësi. Si është duke vijuar kuzhina dimrore këtë vit? Për momentin kuzhina është të jetë shumë bukur, për çdo ditë kemi prej rreth 200-220 racione që japim në ditë, njerëzve me nevojë. Cili është shkaku që ndoshta është problematik për këtë vit, sepse kemi parë që jeni duke bërë edhe apel për ndihmë të kësaj kuzhine dimrore, dhe cilat do të jenë ato hapa që ju mund të ndërmerrni për ta shpëtoni mos të mbyllet kjo kuzhinë? Them që kuzhina është në shurje, në zbehje, dhe më thanë numri donatorve shkak ndoshta edhe gjendjes financiare ke gjithë populli jonë, donatorët nuk janë, nuk ka ma aqë sa ka pas, kështë që, më thanë, shkaku kryesori është grumbullimi i tyne borxheve që kena pas, që në kohën e Covidit, cilët tërhiqen zvarë deri sot, edhe jam besaj që i kam e qenë, ishtë një shkaku kryesor që kuzhina rrezikon të mbyllet muajin e shkurt. Sa mendon që qytetarët e Ulqinit kanë zemër të gjerë për të gjithë ato nevojtarë që kanë nevojë? A janë ndo pak, mund të them, për t'i ndihmuar qytetarëve të Ulqinit? Qytetarët e Ulqinit e kanë dëshmu me kohë, në thënë, çdo herë, si ashtu ke ne, ashtu edhe ke tjertë. Gjithmonë janë kallëzu zemërgjën edhe kur nuk ka mungu donacionet prej anës tyne. Kështu që besoj edhe mas kësaj ata ka i mu aktivizua dhe nuk ka i me leju që kuzhinat myllet, mujnë shkort. Për të gjithë ata që ka i ndëshirë të donojnë dhe të ndihmojnë, një apel nga ana juaj për që të mos mbyllet kjo kuzhin? Pa, në më thanë janë disa pika ku na pranom donacionet, në thanë për momentin aja që ka në duhet neve janë vetë financat, shkak janë ba borç të marketi Kalaba, ku kena marë gjitha ta ma njëri kena, dhe më thanë, shumë një mardhani shumë bukur edhe na ka dalë krah, por shumë e ka te i kaluat që ka mendojmë na që ishtë bugjeti jonë, edhe për atë punë mundën të Kalaba ose të kuzhina jonë. Sa janë të gatshëm të ndihmojnë edhe gratë e Ulqinit, ndoshta me disa porcione të ushqimeve, apo edhe aty ku punohet, ku mund të merren këto ushqime? A janë gratë me një numër, mund të themi, të bollshëm për t'ju ndihmuar ju? Po, si çdo vit, gratë e Ulqinit janë aty aktive, gjithmonë, çdo ditë kena 10-20 porcione prej atyne, prej grave, kështu që gratë gjithmonë i kena aty. Edhe njëherë një apel për të gjithë ato qytetarë që kanë dëshirë të dhurojnë. Ta shpëtojmë këtë kuzhinë, ishtë diçka që jeni ishtë karta identitetit e jona.